rasti Piero Milkani është vlerësuar në çekim me çmimin falënderim njeriu të Zot. Në një intervistë për kamerën e Report TV, regjizori rrëfen mbresat pas këtij vlerësimi dhe lidhjen e tij të kahershme me këtë vend që zëfill në vitet 60 kur ishte student. E më pas për të rikthyer sërish si ish ambasador, apo regjizori filmit shqiptar Oçek Trishtemi i zonjës Schneider. Zoti Milkani, përshëndetje. Mirëdita. Falënderim njeriu të Zot. A shku çmimi me cilin ju jeni vlerësuar në çekim? Një çmim që normalisht mbart një histori në vete, sepse nisë që nga vitet 60 kontributi juaj, periudën kur keni qenë student për të arritur më vonë si ambasadore, pastaj si regjizori filmit të shtimi Zonjës Schneider. Çfarë është për ju këtë vlerësim? Natyrisht, vlerësimi moral është më i rëndësishëm se ai material. E kur je t'il jemi pasur se ata që kam para. Unë në jetën time, të temi 60 vjeçare, në kinematografi, kam pasur për pjeta, thot pjeta, vlerësime, kritika, dhe çmimet të ndryshme. Dhe vlera e këti çmimi të rahull të veçantë është se vjen nga një vënd tjetër, nga një vënd që unë e quaja dhe unë tim të dytë, sigurisht Shqipërinë nuk e ndrojnë asgjë tjetër. Dhe kam kaluar një pjesë të jetës time. Çmimi që jepet gratia Agis Award, që është jepet në latinisht, është kalimër vitin 97. Dhe çdo vit Ministri e Punëve të Jashtme promovon ose vlerëson personalitete kryesisht çek që jetojnë jashtë Çekisë. Pra asnjë personalitet i shquar që jeton në Çeki nuk e merr të çmim. Të gjithë janë të diasporës, që kanë ikur për arsye të ndryshme, por bëjmë shumë për kulturën çeke. Dhe për çdo figurë ka një vlerësim. Është tamam ajo që thatë ju. Në vlerësimin që bëhet atje në momentin që t'jepet çmim, thuhet që i ka dhënë emër të mirë Fakultetit të Filmit, Pragës ku ka studiuar. Thuhet që ka për filma të mira në stilin e asaj shkolle, nuk e ka turshuar. Flitet për veprimtarinë time si ambasador në një kohë shumë delikate të krizës së Kosovës, të luftës së Kosovës, pjesëmarrja ime në debate, në shkrime të tjera, dhe njëkohësisht në Trishtimi Zonjë Schneider, i pari film shqiptaro çek që të thuash mbetet si një shenjë shumë e mirë e këtyre marrëdhënieve, plus përkthimit të disa librave në gjuhën Shqipe nga letërsia çeke. Milkani Hills, Albanie. Pan Milkani v 60. letech studoval na Pražské FAMU a v letech 1998 a 2002 se do Prahy vrátil jako velvyslanec Albánské republiky. V současnosti patří k nejuznávanějším albánským. V roce 2006 natočil se synem Edem historicky první česko-albánský koprodukční film Skutek paní Schneiderové. Pan Milkani důstojně šíří jméno české kinematografie v celém balkánském regionu a v pozici velvyslance se velkou měrou zasloužil o vynikající vztahy mezi Českou republikou a Albánií. I gjendur mes 14 personaliteteve, gjithçka nisë në kështjellën e Pragës, që mbartë historinë vete, për para se të vinte ceremonia që Ministri jashtëm ju dorëzon çmimin. Si ka qenë këtë përjetim? Cilat kanë qenë ato mbresa që jeni rikthyer në Pragë? Natyrisht që Ministria e Punëve të Jashtme, që e konsideron këtë si një nga çmimet më të rëndësishme, ose më të rëndësishmen, kishte një program special për me. 14 laureatët nga gjithë bota, kishin nga një shoqërues me vete, dikush bashkëshorte, ose qofse ishte femër, kishte marrë burin, dhe pra beshin 28 vete. Ato ditë, para një jave, në Pragë ishte vape madhe. Atëre, në program përfshije edhe vizitë të kështjellën e Pragës. Kështjella e Pragës është një nga kështjellat dhe nga veprat arkitektonike më të rëndësishme të Evropës, në të cilën përshkohet gjithë historia e kombit çek. Ka filluar në shekullin e 10 dhe ka përfunduar në shekullin e 17-18. Dhe është një kështjellë gjigante e cila ka qenë rezidencë
e perandarve të Austria-Ungaris, në kohën kur Rudolf II shkoj atje dhe e transferoj kryeqytetin në Prag për disa vite, por edhe perandorët e tjerë, Maria Teresa dhe tjerë, kam shkuar erpasere, sepse Çekia ishte një provincë e perandorisë, por ishte pjesë e historisë. Arkitektura e Pragës me Vienën, me Budapestin janë të ngjashme. Dhe aty shikon gjëra të mrekullueshme. Shikon historinë, por shikon gjëra me vlerë. Piktura, skulptura, gjëra. Më bëri përshtypje kur Ciceroni që na shoqëronte na tregoi një sallë të madhe ku ishte pinakoteka. Dhe në atë sallë tha këtu janë arritur të ekspozohen nga perandori Rudolf 2400 piktura. Nga toka deri lart. Dhe me qënëse nuk mjaftonin, edhe tavani. Pse e them këtë, sepse Çekia ose Evropa është gjithmonë përleshur në luftra. Dhe në atë kohë, suedezët e egrë pushtuan Polonin dhe Çekin. Dhe kur yrë në kështjel, i vodhëm pikturat morën me vete, po ato të tavanit shputuan. E aty ishte një pikture madhe, e rëndësishme e Rubensit, duke kujtuar se është vizatim në tavan. Pra, kishte një histori të tërë, përveç asaj ambientet shtetërore, ku bëhen vizitat zyrtare, etj. Që në studie, e Nëse bëjmë një retrospektivë, ajo që na ngacmon më tepër është edhe jeta juaj studentore. Si ka qenë kontakti i parë me Çekin? Ishit një njeri shqiptar me një vend i mbyllur që shkonit në një vend tjetër? Ishte një për fat mirë un kam në prag të 80-vjetorit tim ka botuar një libër që quhet Pabesueshme po e vërtet, dhe aty kam përshkruar ato emocionet e jashtëzakonshme kur një djalë province nga një qytet malor si Korça në kufi me Maqedoninë dhe Greqinë, që kishte arritur vetëm në vitin 54 të shikonte Tiranën dhe ishte dukur si një metropol. Në vit më pas, me grup të madh studentësh, përmes udhëtimit aventuresk, të themi, nga Durrësi deri në Konstancë me vapor, me anije, dhe pastaj me tren për dy ditë me radh, të kategorisë së tretë, sigurisht student me stola drase deri në Pragë, ishte një gjë pabesueshme, aq më tepër që nuk është se e them unë, po Praga është qytet i artë. Qyteti 100 kullave quhet, qytet magjik, dhe vetvetiu ajo kur je i rrisit çdo gjë, më ka bërë shumë përshtypje. Më ka lënë shumë mbresa. Çfarë morët? Ju pikërisht aty jeni formuar fakulteti i filmit ku unë studiova, nxori shumë personalitete të shquara që morën çmime të rëndësishme ndërkombëtare. Qofshin këto çek, polak apo jugoslav, serb, si kustorica që ka marrë Oscar, ka fituar çmime. Dhe ka pas rastin të takoj një regjisor shumë të mirë sërb që quhet Goran Marković, cili ka studiuar bashkë me mua dhe pyeta dhe e sqarova vetë vetën në bashkëpunësinë të. I thash, pse ishte kjo magji? Mendon se vetëm shkolla apo dhe tjera. Dhe aty ram dakord, Praga në ato vite ishte një qendrë madhe kulturore. Mendoni një qytet sa Tirana sot, edhe në atë kohë që kishte 980.000, 1 milion banor, kishte 60 teatrë, kishte teatr muzike, kishte teatr kukullash, kishte 70 kinema. Pra, gjithë atmosfera artistike që ti, në qofë se je në gjendje e thith, të ndimon për jetën më të ardhme. Nga në tjetër keni pasur dhe një eksperiencë që në basë përbimtarisë gjatë që patët si kina asë në ishke në studio, ju rikëteni sërishë në Çeki si ambasador. I krishtë, si ishte pra, iniciativa që ju nga kina asë të bëhesh i të ambasador dhe të merënit një tjetër drejtim për 4 vite, 98-2002. Ishte prapë një gjë me shansë, një fati madhë, që bendoj se 4 vjetë do t'ishte mjaftushëm, nuk bendoj se do të bëj një karierë në diplomaci, po shkova në një vend që e njëf një shumë mirë, që e njëf një gjuhën, dhe kjo më ndimoj, por një kosisht, duke o këthyrë mbas 20 vjetësh, rigjallërova, me gjithë që unë mbas vitit 91 shkonja çdo vit, rigjallërova dhe njërë ato që ishin duke fjetur në memorien time, fjalët, frazat, gjërat e njërë, dhe vetvetiu arrita ta pasuroj përsëri në mënyrë të tillë gjuhën që të kem pasaj kurajon të përkthej Raballin, që është një shkrimtar shumë i madh çek, apo Miloš Formanin, apo Václav Havelin, apo Rasinin, çekisht,
nga që kishtja në Shqipë edhe kjo ishte një gjë shumë pozitive. Të gjitha këto, nëse duket janë vëzhguar nga ambasada shqiptare në Pragë, cila në mbanë gjithmonë afër. Shoqata miqtë të Çekisë, fillimisht kishte 500-600 antarë, po me vite ato paksohen, dhe duke u mbledhur atje, ata mbajnë evidencat sakta për këto që ndodhin. Dhe vetvetiu, pastaj janë një ditë bukur kanë çuar këtë propozim. Do t'ju them që afërsisht janë 280 jubilant nga gjithë bota dhe 3 kinast nga gjithë bota nga të këtë. Dhe këta janë Miloš Forman, çek i shkëlqyer, regjisor i jashtëzakonshëm, që gjysmën e jetës e kaloi në Hollywood dhe fitoi gjithë ato çmime Oscar. I studiuar në Prag, Fakultet Filmi, pra i bëri emër të mirë kulturës çeke. Agnieszka Holland, po ashtu e studiuar në Prag, mbas meje, më vonë se unë, ebre polake, që ka bërë filmat shkëlqyer, që prap kulturën çeke në Poloni, i bën emër të mirë shkollës, sepse ka marrë çmim Oscar. Dhe unë i treti që s'kam çmim Oscar, por jam në listë, të pak të më këshu e vlerëson, ambasadori çek në Tiranë, Jaroslav Ludvaj, cili thot që kjo nuk është nderë për Piro Milkanin, kjo është nderë për Shqipërinë. Kjo vlerësim, me ndoni se ka ardhur vetëm për faktin e të qenit kinast, apo ju ka ndihmuar edhe fakti që ju për një periudhë ishit ambasador? Nuk e di se që do të ndodhte, do isha se isha ambasador. Nuk e di, por atje në motivacionin që është në këtë blok ku janë gjithë laureatët, përmendën këto, shkolla, diplomacia, përkëthimi. Tre këto gjërat e bëjmë të lërësoj. Ne së shpejti të takohemi në ambasadën Çeke në Tiranë, do të vinë gjithë miqtë e Çekisë, do të vinë edhe juve, që ta shikoni, sepse ambasadori ka të shirë të bëjnë një pritje për ndërë të këti çmimi. Çka më të bënë, jemi levatuar jashtë mase, por njëkohësisht them që është kënaqësi dhe nderë për Shqipërinë më radhë parë. Mi se më duhet të mbyllë të mi se nuk të marrës nga postë. Po marrë nga një familje këtu. Mos nga humblek, nga telefonat dë gjove. E mirë, mirë natën, hajde natën e mirë. Të falë për të gjithë. Hajde natën e mirë. Të falë, natën e mirë. Për një shnajdroj, se se në dëllëzhe. Një të të përshatku të služeb në telefonu. Čekuj, moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Një kontribut madh keni pasur edhe në filmin Trishtimi i Zonjës Schneider, një bashkëprodhim shqiptaro çek, por nga ana tjetër edhe më shumë artist çek. Trishtimi i Zonjës Schneider ishte vërtet një eksperiencë e këndshme dhe e hidhur, sepse ishte i pari filmi i gjiruar në kushtet e ekonomisë tregut, ku pata vështirësi në radhë parë financiare. Por prapë dore Zotit ndimoj, u vonua 2 vjetë, 3 vjetë, dhe risa pala çeke gjeti financimin për post-produksion. Dhe filmim ka dhëmë shumë kënaqësi në radhë parë, sepse edhe në moshtu avancuar, themi, por me bashkëpunim me djalin tim Eno, është një film me vlera profesionale, i cili ka marrë 5 çmime ndërkombëtare. Dhe çuditërisht në Çeki nuk ka pasur ndonjë hom të madhe.
ambasada shqiptare, ashtu si gjithë ambasadat e tjera, Kroatia, Zviceranja, bëri një pritje miqësore në rezidencën. Mjeshtri madh i punës, atëre me të drejtë Koçot e Volë, kur e mori atë titull, me ironi, po me shumë kuptim, e tha, zoti president, me këto çmime që jepni ju, do në marrë malli për mjeshtër të vegjë. Me gjithë atë, ju jeni një shembull si kinast, të paktën nga të gjithë regjizorët që mund të kemi intervistuar, nuk ka regjizor që nuk ju ka pasur model, që nuk e keni ndihmuar në shoqërim, apo që ju kanë ndjekur dhe si asistent regjizor. Por nga anë tjetër ju këtë pasion, këtë dëshirë ja keni lënë edhe djalit tuaj Enës. Magjia e kinostudios Shqipëria e Re ishte se një bërthan kinastësh të përgatitur në shkollat mira, në Moskë, në Pragë, në Budapest, krijuan një grup kinastësh tepër solidar. Krista Gjitamo, Dimitra Nagnosti, Viktor Gjika, Sena Kani, e të tjerë, me ta bashkë me ta dhe unë, ju dham gjithë shka atyre të rinjve që erdhën. Unë jam i lumtur dhe i knaqër të them që Sajmir Kumbaro, Sat Nysliu, Kristaq Mitr, Brej Muqa e të tjerë, kanë qenë fillimisht bashkëpunëtor, asistent në firmat e mi, dhe pastaj kanë qenë të barabartë në krijimtarinë e tyre. Nuk ka kënaqësi më të madhe për një profesionist kur shikon që kolegu i ti, të cilit i ka dhënë gjithçka, ngrihet në nivelin e ti. Kjo është një lumturi, veç në qofë se je xhelos, po kjo nuk ka ekzistuar tek ne. Ky lloj solidariteti ka bërë atë që në 50 vjet kinostudio të krijohen vepra me shumë vlera dhe këtë e tregon vetë publiku. Filmat vazhdojnë të ndiqen. Meli, hajde. Për nga ju kemi o shoqeni? Nga gjyteti. Mirja qëjmë. Që mos ja qëjmë mirë? Apo s'kemi një bërë të mbarë këtë vitë? Unë që thoni ju jam pensionist. Mirë po jam mësuar me punë të rjetën e s'më rjetër e ante. Pasaj muajt nuk shtyen duke bërë mua bet me plakën, e? Ju lut atyre të kresisë edhe më lasi punë roje këtu në stala. Sot, si ndini faktin që publiku vazhdo në shikon ende filmat që ju kanë realizuar pa në dhjetës, ndërkoj që pas në dhjetës ka pak probleme përsa i përket kësa pjesë? Në lidur në këtë diskutim, unë jam i parimit që edhe mas të ndjetës ajo të rashgimi ka vazhduar. Ndryshimi është që nëse para në ndjetës bëshin 12 filma dhe ne nuk qanim kohën për financën, këtu është cenzura e paras. Duhet përpiqe shumë që të gjesh dhe vetë vetë ju bëhen 2-3 filma. Por në këto 25 vjetë
ka filma shumë të mirë që kam titur që mjeme. Unë po ju them, po ju përmën vetëm një film, Delegacioni, me skenar të ndjerit Artan, mineralli që mes të krimtaris unda nga jeta, e vazhdoj bujarë limani dhe nuk është shaka në Varshavë, në një festival në komtar të fitur qëmim të madhë. Që ka dhe filmat tjera, parullat. Në Tokio ka fitur spavur filmi me i mirë, para 15 vjetës. Qikoni, me këto tre filma dhe gjithandej kemi fituar qmime. Kinemaja Čekoslovake, Čeke, prodhon 50 filma në vit dhe në këto 2-3 vjetë e fundit nuk e ka këto trofe. Prandaj jam i mendimit që me një pak vëmendje më të madhe nga qeveria, me një buxhet një çik më të mirë, do të kemi filma shumë të mirë. Se ky popull ka materiale dhe temat jashtëzakonshme të cilat janë interes për botë. Duket sikur burgu e ka bërë pak kokë fort. A është e vërtetë se do të krijohet një parti tjetër politike? Kështu duket. Po nuk mjafton pluralizmi i mendimit siç na thuhet nga qendra? Po vin kohë të mbrapshta. Ke dëgjuar për Romanin? E ku bëhet qoni? Duan ata lart. Ky e ka ndorë të futën në Evropë. Përse e vrave, Aslan Besiri? Atë dhe ty more qëtë po përën vetëm një hapë për para. Atë! Mendoni që është pikërisht kjo udha që duhet ndjekin edhe kina astë të rinjë? Pikërisht ata kanë modele si shtë ndjekin. Unë jam miknaqër që djalim e no më duket se bashdojnë në rrugë të drejtë duke u bërë përpjeke të më dhaja që filmin Open the Door, dera e hapur, porta e hapur, e kanë ndjekur këmba këmbës si producent, i ka kryuar Florenc Papasit, këti regjizori të ri që do të shikoni, sulm pej do t'ja dëgjoni emrin atë filmi cili do konkuroj në muajin gusht në Sarajevo, në konkursin kryesor, dhe shpresoj të fitoj çmimat. Unë falenderoj shumë për intervistën. Edhe unë falenderoj spektatorët, shikusit e TV Report, është një televizion për cilin kam respekt veçantë, pse mbart dhe transmeton ide shumë pozitive për Shqipërinë, për Shqiptarë dhe për ne të gjithë. Faleminderit. Faleminderit.